Mirëmbrëma dhe mirë se vini në perspektivë, është kënaqësi dhe privilegj të jesh në shtëpitë tuaja si çdo të njëjtë, ku sonte më shumë se sa asnjëherë tjetër flasim për një gjë shumë të veçantë. Flasim për liçenin e Shkodrës. Një ndër liçenet më të vlefshme në Shqipëri, sa i përkon ndoshta vlerave të mëdha natyrore që ka, habitateve të shumta, edhe një ekosistemi të çmuar, të cilin vitet e fundit fatkeqësisht e kemi lënë pas dore. Megjithatë, lajmi i mirë vjen sonte, ku përmes një projekti shumë të bukur, i cili do të shtrihet në vazhdimsi, po punohet mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Malit të Zi, për të pasur ndoshta këtë vlerë të qytetit të Shkodrës, ashtu siç do ta meritonte dhe siç e takon të jetë në pjedestalin e duhur liçeni i Shkodrës. Kam kënaqësinë që për këtë projekt të flasim sonte në mënyrë të veçantë, duke zbuluar fazat e tij, ato që tashmë kanë përfunduar dhe se si do të shkojë në vazhdimsi, për të zbuluar se cilat do të jenë benefitet që do t'i përkasin pikërisht këtij liçeni që i takon dy vendeve, Shqipërisë dhe Malit të Zi, dhe nga ana tjetër se sa i vlefshëm do të jetë ky projekt në bazë edhe të implementimit të tij që po bëhet në terrenin konkret. Sonte janë me mua në studio miq nga Shqipëria dhe nga Mali i Zi. Unë po e nis prezantimin e tyre me zonjën Daniela Shukovic, menaxhere e projektit që udhëhiqet nga Instituti i Ekologjisë në Podgoricë. Mirëmbrëma. Hello. Hello to everyone. Hello. You're welcome here. Thank you very much. Thank you for your hospitality. Thank you It's a pleasure. Thank you for the opportunity to provide citizens of Albania with as much information as possible about the ARA project. It's a pleasure for us. Faleminderit për mundësinë dhe për mikpritjen që na krijuat në mënyrë që t'i ofrojmë qytetarëve të Shqipërisë informacion sa më të detajuar lidhur me projektin. Është gjithashtu me ne sonte në studio profesoresha Universitetit të Shkodrës Luiq Gurakuqi, është zonja Anila Neziri, e cila sonte vjen edhe në rolin e kryetares të shoqatës Green Center Albania në Shkodër. Mirëmbrëma profesoresh. Mirëmbrëma. Kënaqësi. Faleminderit, ju falenderojmë për organizimin e këtij emisioni dhe për promovimin e këtij projekti shumë të rëndësishëm për qytetin e Shkodrës dhe liçenin e Shkodrës. Kënaqësi për mua personalisht, por edhe për televizionin ton gjithashtu. Zoti Zoran Vucinic, menaxheri financiar i projektit, është gjithashtu me ne në studio. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, good morning to you and your spectators. Welcome, it's a pleasure for us. For us also, thank you. Do të vijojmë në këtë intervistë shumë të rëndësishme për të folur për këtë projekt. Dhe Daniela do të na shpjegojë në detaje atë çka ka ndodhur tashmë në këtë projekt të vlefshëm për liçenin e Shkodrës, i cili përfshin dy vende, Shqipërinë dhe Malin e Zi. Na tregoni diçka më tepër, ju lutem. So Daniela, will you explain something more? Give us more detailed information regarding the project and what has happened so far in Shkodra Lake. Okay, first of all, I also would like to our gratitude actually to our donor who supported this project. Donor is European Union, and they supported our project through a second call of the cross-border cooperation program Montenegro-Albania 2040-2020. Së pari dua që të shpreh falenderimet edhe për donatorin ton, i cili është donatori Bashkimi Evropian, lidhur me grantin që na është dhënë në thirrjen e dytë për zgjidhjen apo mbështetjen e projektit, i cili titullohet Liçeni i Shkodrës pa ndotje kimike, dhe është një projekt i cili është në kuadër të thirrjes cross-border, të bashkëpunimit cross-border mes dy vendeve, Shqipëri, Mali i Zi. Lead partner in this project is from Montenegro. This is Center for Ecotoxicological Research of Podgorica. And our partners from Albania are Green Center Albania Association as well as University of Tirana. Except our two partners from Albania, there are two associated partners. They are from Montenegro. This is Ministry of Agriculture, Forestry and Water Management and Ministry of Ecology, Spatial Planning and Urbanism.
ai partneri kryesor, pra partneri lid në këtë projekt, është qendra për kërkime eksikokologjike në Podgoricë dhe partnerët e projektit nga pala shqiptare janë Universiteti i Tiranës, gjithashtu edhe qendra shqiptare mjedisore, pra qendra e Gjelbër. Ndërsa partnerët të tjerë janë Ministria e Bujqësisë, e Pyjeve dhe Ujrave, menaxhimit të tyre, dhe Ministria e Ekologjisë, gjithashtu edhe partnerët të asociuar në projekt janë edhe Ministria e Ekologjisë, planifikimit hapësinor dhe planifikimit urban. The aim of this project is support shared and coordinated hazard or chemical substances analysis in SKADAR Lake cross-border area. It is very important to point out that just coordinated activities and shared activities are precondition for any sustainable and reasonable use of any transborder water resources, especially like SKADAR Lake area. Qëllimi kryesor I këtij projekti është që të mbështetet një punë kërkimore e koordinuar dhe e bashkëndar lidhur me substancat kimike dhe të rrezikshme, të cilat gjenden në të gjithë zonën cross-border në liçenin e Shkodrës. Përmes këtij projekti, pra është e rëndësishme që të theksojmë se legjislacioni I Bashkimit Evropian për ujrat dhe kuadri ligjor, pra që përfshin këtë, është shumë I rëndësishëm jo vetëm për vendet anëtare, por edhe për vendet e tjera të cilat kanë për qëllim që të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, siç janë edhe 2 vendet tona. Also, it's very important to point out that European Union water legislation is extremely important not only for the member states, but also for countries which intend to become part of European Union, especially Albania and Montenegro. Pra është e rëndësishme që të dyja vendet, Shqipëria dhe Malizi, të cilat kanë për qëllim që të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, të jenë sa më të afruar me legjislacionin evropian për ujrat. The visionary piece of the environmental legislation is Water Framework Directive, and one of the most important goals of this directive is achieve good chemical status of surface water by 2015. This is actually an obligation in our country also, and what is very important to know that if you, in order to establish coherent, comprehensive overview of the water status, chemical and ecological monitoring program needs to be implemented. Është e rëndësishme pjesa e legjislacionit e cila ka të bëj me direktivën e kornizës për ujrat, që është një pjesë e rëndësishme e legjislacionit mjedisor dhe një nga ato qëllimet kryesore të kësaj direktive për ujrat, dhe qëllimi kryesor është që të arrihet një status apo një nivel shumë I mirë lidhur me gjendjen kimike të ujrave sipërfaqësore deri në vitin 2015. Pra kjo ishte direktiva e cila parashikonte këtë status. Dhe duke parë se kjo lidhet edhe me vendin ton, atëherë ne kemi si qëllim që të vendosim një, le të themi, kuadër I cili është I përgjithshëm dhe që është përgjithësues, pra, përfshin të gjitha sferat lidhur me statusin e ujrave, programet e monitorimit kimik dhe ekologjik, gjithashtu që kanë të bëjnë edhe me implementimin e tyre, pra jo vetëm monitorimin, por edhe me implementimin e tyre. This Water Framework Directive requires to analyze 45 priority substances listed in this directive. This list of substances is based actually on the risk that each compound poses to the aquatic ecosystem and human health in aquatic environment.
Monitorimi kimik duhet të përfshi analizën e 45 prioriteteve apo substancave prioritare, të cilat janë pjesë e kësaj direktive për ujërat, dhe kjo listë e këtyre substancave prioritare është bazuar në riskun që paraqet se i cila prej tyre për sistemin akuatik dhe për shëndetin e njerëzit përmes mjedisit ujor që na rrethon. When we started with this project idea, we were aware that in this area, Montenegro and Albania, there are not any systematic research or SKADAR lake in accordance with the requirements of Water Framework Directive. There is just a few scientific papers of work about some specific pollutants, but not in accordance with requirements of EU directive. Also, it is very important to emphasize that there are lack of the technical capacity, professional capacity also, and especially in our two countries, as always, financial resources to realize all obligations required by this EU legislation. Also, I have to emphasize that environmental awareness of population in both countries did not reach, how can I say, a good level, acceptable level, not yet. Kur ne e filluam këtë projekt, pra ishim shumë të ndërgjegjshëm për faktin se kishte mungesë sistematike të këtyre të dhënave dhe gjithashtu nuk kishim një, le të themi, një punë të vazhdueshme apo një bashkëpunim të vazhdueshëm dhe të qëndrueshëm ndërmjet njerëzve, grupeve edhe vendeve. Dhe për të arritur një bashkëpunim të mirë është e rëndësishme që të jetë një kusht bashkëpunimi i mirë, pra, që është i bazuar edhe në një punë të vazhdueshme që ka të bëjë me burimet ujore të dy vendeve të cilat janë pjesë e këtij liçeni, pra kanë të përbashkët liçenin. Bashkëpunimi është shumë i rëndësishëm në këtë rast, sepse ka të bëjë edhe me punën kërkimore sistematike, e cila është e bazuar në ato substanca prioritare për të cilat do të bëhen edhe analizat e këtyre substancave. Gjithashtu është edhe mungesa e kapaciteteve profesionale, pra duhen ngritur këto kapacitete profesionale lidhur me persona që punojnë për këtë projekt. Because all of these facts, we start to strengthening our capacity, technical as professional also, and in the scope of this project, together with deeper chemical analysis, we will do so many biotests, we will use different sampling recognized with EU recognized method, everything with the aim to, on the end of this project, has some acceptable study related to possible risk assessment of priority chemicals in our SKADAR lake. Renditëm këto mangësi që kishin të bënin në terren, pra ne kemi vendosur si qëllim të projektit ton që së bashku me analizën e thelluar që do të bëjmë për këto analiza prioritare lidhur me substancat që ndodhen në ujë, në sedimente, në biotest, të gjitha këto rreziqe potenciale që ndodhen t'i fusim në një, le të themi, database dhe të ofrojmë atë vlerësim të këtyre ndotësve organik që kanë të bëjnë me elemente që ndodhen në liçenin e Shkodrës, të cilët do t'i japin pastaj një përgjigje ndaj gjithë këtyre ndotësve. Thank you very much. Something else? Maybe that my colleagues will introduce you with some other facts, and after that I will conclude. I agree. Ndoshta kolegët do t'japin diçka edhe më të detajuar lidhur me këtë.
Profesoresha, është një projekt në të cilin gjithashtu ju jeni përfshirë jo vetëm duke dhënë ndoshta mbështetjen tuaj personale, por gjithashtu edhe Green Center Albania është përfshirë duke qenë një ndër partnerët kryesor. Do t'ju lutesha që të na flisnit pak në lidhje me këtë aspekt, me përfshirjen tuaj, ndoshta duke e njohur mirë liçenin e Shkodrës. Atëherë, për pjesën shqiptare, përveç Universitetit të Tiranës, që ka, po themi, pjesën më të madhe të punës, përsa i përket pjesës teknike, shoqata Green Center Albania është përfshirë për të ndihmuar në përgatitjen e materialeve promovuese, pra për promovimin sa më të mirë të projektit dhe të vizibilitetin e tij. Që do të thotë detyrat kryesore të shoqatës kanë qenë që të përgatisë një faqe interneti, të përgatisë faqet përveç web page-it edhe këto sociale, të rrjetet sociale, që të përfshihet në mënyrë që projekti të arrijë sa më shpejt tek komuniteti, tek njerëzit, duke pas parasysh që sot po përdoret shumë rrjetet sociale dhe e dyta, meqense edhe për shkak të pandemisë së Covidit që nuk mund të bëhen shumë aktivitete fizikisht ndoshta duke qenë në të cilat mund të jenë të pranishëm fizikisht aktorët e këtyre aktiviteteve. Kështu që ne në përgjithësi kemi përdorur këtë metodë, përveç mënyrës së promovimit përmes faqes së internetit, ne kemi përgatitur dhe materiale promovuese siç janë leaflets ose fletët palosjet dhe materiale të tjera të cilët janë shpërndarë fizikisht tek komuniteti. Gjithashtu, këto janë aktivitete që janë përfunduar faktikisht dhe janë, siç edhe ju e keni parë faqen, janë të përfunduara dhe janë në proces. Ne kemi parashikuar edhe aktivitetet të tjera, siç janë tryezat rrumbullakta me aktorët kryesor të dyja vendeve, të cilat do të organizohen në vazhdim dhe ku do të diskutohen edhe aktivitetet që janë bërë dhe aktivitetet, rezultatet e projektit, pra dhe të gjitha, po themi, aktivitetet në vazhdim të këtij projekti dhe rëndësia e tij. Përveç se jam përfaqësuese e kësaj shoqatës Green Center Albania, unë jam edhe një eksperte e mjedisit dhe kam punuar shumë me liçenin dhe si shtatë edhe ju jeni mirë, e dini se ku i japë dëm tamam. edhe kontributin tim nga ana teknike, kontributin modest në këtë pjesë. Kështu që e keni ndier veten mirë, besoj, në këtë projekt, sepse jeni personi adapt për të qenë pjesë e tij. Unë e kam ndier veten mirë sepse partnerët e këtij projekti, që është Instituti i Ekotoksikologjisë në Malin e Zi, por dhe Universiteti i Shkodrës, janë partnerë të cilët janë shumë të specializuar në fushën e monitorimit dhe analizave të toksikantëve të mjedisit dhe është një kënaqësi për mua, edhe si eksperte, por edhe si përfaqësuese e shoqërisë civile, që të bashkëpunoj me këto institucione dhe të dalim të suksesshëm deri në fund. Patjetër që po, jam e bindur. Zoti Zorana, mund të na jepni disa informacione për pjesën financiare të projektit? Mr. Zoran, would you give us some more detailed information regarding the financial part of the project? Yes, thank you. Thank you very much. The total project budget, I have to look in my papers because it has a lot of figures here. So sorry. The total project budget is almost 468,000 euros. EU contribution is almost 85% of this amount, and this is 397,000 euro. Partner contribution, Center for Toxicological Research, Green Center of Albania and University Tirana is 70,000 euros. The total project budget is planned to spend for 27 months, because the duration of the project is 27 months. Lead partner is the Center for Ecotoxicological Research, as my colleagues already mentioned, and our budget is 270,000 euros. Project partner University of Tirana is 165,000 euro, and project partner
NGO Green Center of Albania is 32,000 euros. Maybe it's important to say that is from this budget, almost half of this budget is dedicated for equipment and supplies. What is Daniela mentioned that this budget is also and some kind of the infrastructure budget for our institution, because we will buy and we bought and buy some equipment already, and we maybe now on the 19% of the spending money for this proposal. Siç ndoshta është e rëndësishme të theksohet që gjysma e këtij buxheti do të shkojë dhe ka filluar ndërkohë blerja e pajisjeve dhe e mjeteve të punës, të cilat janë të nevojshme për të bërë matjet edhe për të bërë aktivitetet e projektit, siç e përmendi edhe Daniela më përpara, kanë filluar blerjet e pajisjeve tashmë dhe kjo ka arritur deri në le të themi 95% të shpenzimit të këtyre parave për blerjen e pajisjeve dhe mjeteve të nevojshme për të zhvilluar projektin. Maybe we should mention that we will have 33 positions in our procurement plan. That you can see that is very, very requested project, and we will have, and we already had a lot of job in this way. Ndoshta është e rëndësishme të vlerësojmë edhe faktin që do të ketë edhe 33 pozicione për planin që janë parashikuar për planin e prokurimeve. Pra është një projekt i cili është ambicioz në arritjen e këtyre vendeve të punës edhe angazhimit të personave për zbatimin e projektit. A significant amount also is dedicated for visibility. As Anila mentioned, we will have a lot of press conferences. Also, we plan to make one movie, some Interesting. couple minutes movie about our activities for this project. Beautiful idea. Një gjë e rëndësishme për të përmendur, pra një aktivitet i rëndësishëm për të përmendur në zbatimin e projektit të zëvend një shumë e rëndësishme që ka të bëjë me alokimin e fondeve për vizibilitetin dhe komunikimin. Siç e tha edhe Anila më përpara, janë parashikuar shumë konferenca shtypi lidhur me vizibilitetin, krahas atyre që përmendi Anila, por edhe një film i shkurtër, disa minutësh, I cili shfaq edhe qëllimin e projektit edhe ka të bëjë pra me zbatimin e këtij projekti. Faleminderit. Something else? Maybe later. Maybe later. Okay, thank you very much. Cilat janë disa nga probleme që e kanë shoqëruar liçenin e Shkodrës dhe që I keni evidentuar gjatë punës tuaj? Which are some of the problems that have accompanied Shkodra Lake, and which are those that you have identified so far during your work in this project or before? As I already mentioned, we start with some gaps which we have in this area related to scientific research. That means that we do not have monitoring program, and we cannot speak about quality of water or water status, yes, in a proper way, because we didn't have any research until now on the proper way. So when we are speaking about problem, I have to say that we are focused firstly in our project as a chemist or chemistry analysis and possible problem of priority of existence of priority substances, possible existence of priority substances in our SKADAR lake. I always said and mention our SKADAR lake because it's not to put any boundary between Albania and Montenegro when we are speaking about chemicals in the SKADAR lake, because if you have some pollution on one side, you will find this sooner or later in the other side. So this is our
research, to own research, and we have to manage with this together. Until now, we just start with analysis, actually with sampling and analysis, and I hope during the next year, maybe in the second half of next year, we will inform you about the situation related to presence of priority substances in SKADAR Lake cross-border area. There are so many challenges, as you already know, but I always would like to point out that we have to do as much as possible work to educate the population how to manage with all segments of environment, where it's necessary to put waste, and so on and so on. Si që përmenda dhe ma përpara, ne nuk kemi një bazë kërkimore të sakt, le të themi lidhur me këto potenciale kimike të cilat ekzistojnë në liçenin e Shkodrës. Problematika të cilën ne e kemi identifikuar gjatë punës sonë ka të bëjë se ka shumë ndotje kimike dhe ne do të fokusohemi kryesisht këtu pra në një analizë kimike dhe në ato substanca ekzistuese potenciale të cilat gjenden në ujërat e liçenit të Shkodrës. Unë më pëlqen të theksoj faktin në liçenin ton të Shkodrës, sepse në liçenin e kemi të përbashkët dhe çfarëdo që të jetë nga njëra anë e liçenit, pra nga njëri vend, normal që është e ndarë edhe me vendin tjetër që është në kufi, pra. Dhe siç kemi të mirat, kemi edhe problematikat dhe prandaj më pëlqen që ne ta konsiderojmë si të përbashkët të gjithë tërësinë ujore lidhur kur vjen puna pra për analizën e këtyre ndotjeve dhe zgjidhjen që mund t'i japim për këto ndotës kimik dhe të cilat gjenden në liçenin e Shkodrës. Deri tashti ne kemi filluar me mbledhjen e këtyre analizave të këtyre ndotësve të cilën gjenden në liçen dhe ka dhe shumë aktivitetet të tjera të cilat ne tashmë i kemi filluar, por që na mbetet shumë punë për të bërë lidhur me edukimin e njerëzve, e qytetarëve dhe banorëve për rreth zonës së liçenit të Shkodrës, sepse është shumë e rëndësishme që ata të ndërgjegjësohen, që të mos ndotin ujërat dhe të mos hedhin edhe mbeturinat, pra të kujdesen edhe për pjesën e hedhjes së mbeturinave në liçenin e Shkodrës. That's actually something what I would like to point out related to your question. I will try to be as concise as possible and keep time for my colleagues also. Okay. Kjo ishte paka shumë pra lidhur me pyetjen e cila ishte në drejtim të ndotjes dhe problematikave lidhur me liçenin e Shkodrës dhe në fakt po përpiqem që të mos marr shumë kohë edhe nga kolegët pra që të jem pak edhe racionale me kohën që kanë dispozicion. Profesorisha, si ka qenë bashkëpunimi mes dy vendeve? Duke qenë se Daniela ka shumë bukur, nëse ka përbërje kimike në anën tonë do të ketë së shpejti dhe në anën tjetër. Pra, është një pasuri e përbashkët për cilën po punohet në mënyrë të tillë. Atëherë, unë mendoj se ky është një nga projektet, domethënë, i cili do të jap rezultate të cilat nuk kanë qenë të arrira më përpara, mbasi do të analizohen ndotës që nuk janë bërë dhe jep mundësi edhe komunitetit që të marrë informacion më tepër për cilësinë e ujrave apo edhe të biotës të liçenit. Bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë. Aktivitetet kanë qenë të përbashkëta, pra si në Malin e Zi edhe në Shqipëri. Në fakt, aktiviteti i parë që ne filluam të bëjmë ka qenë një monitorimi ose marrja e mostrave të ujit që u bë gati në të njëjtën periudhë nga të dyja anët e liçenit në mënyrë që kemi parë edhe fotot pak më herët të cilat na kanë shoqëruar. Në fakt, përgjegjës për këtë pjesë është Universiteti i Tiranës, por meqense ata nuk janë sot të pranishëm, po flas edhe pak në emër të tyre. Atëherë grupi i shkencëtarëve të Universitetit të Tiranës kanë ardhur dhe kanë marrë mostrat sipas procedurave të përcaktuara në projekt. Dhe mostrat në fillim janë analizuar në
Institutin e Ekotoksikologjisë, dhe pra për herën e parë dhe tani është në proces blerja e një aparature në Universitetin e Tiranës ku do të bëhen analizat e toksikantëve organik pra për herën tjetër në Universitetin e Tiranës. Kjo është një arritje e madhe, pasi është një ngritje kapacitetesh për Universitetin e Tiranës dhe mundësi që edhe aty të bëhen të njëjtat analiza që bëhen tek Instituti i Ekotoksikologjisë, jo vetëm për këtë projekt, por dhe për projekte të tjera. Bashkëpunimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë, edhe ndërmjet Universitetit, Institutit të Ekotoksikologjisë, por dhe rolit që ka luajtur edhe shoqata Green Center Albania, në mënyrë që çdo gjë të bëhet sipas planit që ne kemi përcaktuar në projekt. Ju kuptoj. Faleminderit. A mund të flasim dhe një deri tani për arritjet të cilat vihen re deri në këtë fazë të projektit? Can we talk a little bit about the achievements that you have had so far until this phase of the project? Okay, there are so many activities which we planned to finish during this project. In first half of the year, we established the management structure. That means that we established the steering committee and technical committee also. That means that we have people which are very familiar with this topic. And we made and harmonized technical specification for equipment which we need for realization of these activities, as well as adequate chemical standards and consumables. Për gjysmën e parë të vitit, pra, apo të fazës arritjes projektit, të zbatimit të projektit, ne kemi realizuar disa hapa shumë të rëndësishëm lidhur me zbatimin e mëvonshëm të projektit. Ne kemi vendosur komitetin drejtues të projektit, pra kemi caktuar dhe kemi filluar punën me komitetin drejtues të projektit. Gjithashtu kemi arritur që të bëjmë edhe të specifikojmë standardet teknike të mjeteve të cilat na duhen në dispozicion për të arritur qëllimin e projektit, për të realizuar matjet, për të bërë ato standardet apo specifikimet lidhur me mjetet dhe pajisjet në dispozicion që na duhen për të arritur marrjen e mostrave në mënyrë sa më të mirë për zbatimin e projektit. In October, we started with the joint sampling on the both sides. Montenegro and Albania on the southern lake, and we performed sampling of water, sediments, and on the classical, conventional way in accordance with Water Framework Directive. Also, we are started with passive sampling, and in the future, and also in Center for Ecotoxicological Research, and chemical analysis are in progress. After this, we will use, it's very important, new methods for our area, for our region. This is biotest analysis of segments of this segments of environment, water and sediment also. Në tetor, ne filluam me marrjen e mostrave të përbashkët, pra nga të dyja anët nga të dyja vendet. Gjithashtu, marrja e këtyre mostrave u bazua në ujra, në sedimente, por edhe në ato që janë, le të themi, standardet klasike që na paraqet edhe ajo direktiva e Bashkimit Evropian për ujrat, por pas kësaj, pastaj do të filloj le të themi një risi, e cila nuk është bërë më parë ndoshta me marrjen e këtyre analizave apo biotesteve që kanë të bëjnë edhe me testet biologjike. Pra do të bëhet një validim i këtyre testeve biologjike lidhur me ujrat. As I already mentioned, all of us are chemists. And I have not to say that we are so familiar with the implementation of the biotest. Because of that, we have external experts, Dr. Reynolds, which help us to be as much as possible familiar how to use this biotest in chemical analysis. It is very important part of this analysis because with this we will have much more information related to
related to risk assessment of SKADAR Lake related to these priority substances risk assessment. Si që përmenda, kjo punë kërkon pra një ekspertizë të mirë lidhur me këtë dhe në mënyrë që ne të jemi sa më të saktë, ne kemi marrë dhe një ekspert, zotin Reynolds, Dr. Reynolds, i cili është ekspert i mirëfillt në marrjen e këtyre analizave dhe në le të themi arritjen e testeve të kimike, pra analizën kimike të këtyre testeve biologjike, në mënyrë që të përcaktoj pastaj më vonë edhe kriteret për vlerësimin e riskut, vlerësimin potencial të riskut që ka të bëjë me ekzistencën e këtyre ndotësve në ujërat e Liqenit. And with this, actually, we achieve one of the very important expected results in this project. This is strengthening technical and professional capacity of our institution. Dhe me këtë pra ne kemi, le të themi, kemi mundësuar realizimin e një prej rezultateve të pritshme të projektit, i cili është, le të themi, konsolidimi i kapaciteteve profesionale dhe teknike të instituteve apo institucioneve partnere për zbatimin e projektit. Next year, we will use for realization of many trainings, which will be realized not in Podgorica and Tirana also, where we share our knowledge and experience. It is very, very important always to take into account that every institution has some advantages. In that case, Center for Ecotoxicological Research is some kind of lead institution when we are talking about chemical analysis of these priority substances in Montenegro, but also University of Tirana has a respective knowledge when we are talking about data systematization and data evaluation. So. Gjithashtu do doja të theksoja faktin se vitin tjetër ne do të fillojmë edhe me ngritjen e kapaciteteve në drejtim të trajnimeve të përbashkëta të cilat do zhvillohen në të dyja vendet, si në Podgoricë edhe në Tiranë, ku do të jetë si partner lider i projektit qendra toksikologjike në Podgoricë, por dhe Universiteti i Tiranës. Dhe është e rëndësishme të theksoj faktin që qendra toksikologjike është e specializuar, themi, për analizën kimike të këtyre ndotësve dhe është, le themi, e specializuar dhe është më specifike në arritjen e këtyre të dhënave, në arritjen e përpunimit të këtyre të dhënave, por edhe Universiteti i Tiranës është shumë i specializuar për sistemimin e këtyre të dhënave, gjithashtu edhe për kombinimin e këtyre të dhënave të cilat do të merren nga projekti. Thank you very much. Zoti Zoran, projekti siç na treguat planifikohen fonde caktuara për blerjen e pajisjeve, deri tani kanë nisur të bëhen blerjet. Ka pasur probleme me prokurimet, por gjithashtu edhe ndonjë problem tjetër, ndoshta po themi burokratik në shkresa apo burokraci të tilla sa I përket këtyre blerjeve që janë bërë. As you mentioned before, you have managed to procure, or you started with the procurement for purchasing of the equipment and devices that are needed for the project implementation. My question is, have there been any obstacles or any bureaucracy regarding the procurement process? You know, every project doesn't go on the way where you on the start thinking that will be. We have the corona situation and start the project with this. But according to the purchasing of the equipment and these consumables and biotest, we didn't have very significant problems regarding to bureaucracy or something else, but we didn't have any significant, most of this equipment is already in the function. The consumables will be
we hope to the end of the year in our laboratories. So for the next year we have some new also supplying of this biotest. So we hope that everything will be okay. You cannot have some secure information, but we hope that during this situation we will not have some bigger problem than we expected. Si që dihet, projekti kur fillon ka dhe ato, le themi, parashikimet e veta se si mund të shkojë, por ka dhe të papritura. Për shembull, një nga këto raste është edhe situata me koronavirusin. Megjithatë, në drejtim të blerjeve apo të procesit të prokurimit për blerjet e pajisjeve të cilat janë nevojshme për realizimin e projektit, si edhe për blerjen e biotesteve e tjerë, deri tani ne nuk kemi vërejtur ndonjë, le të themi, problem të rëndësishëm apo që bie në sy lidhur me blerjet. Pjesa më e madhe e këtyre pajisjeve janë funksionale, pra janë blerje, janë funksionale dhe shpresojmë që edhe për vitin tjetër kur na duhet për të bërë blerjet e atyre materialeve të konsumit, siç janë biotestet, pra të konsumit për të arritur bërjen e biotesteve, besoj se nuk do të ketë ndonjë problem lidhur me blerjen e këtyre materialeve. Normalisht deri tashti askush nuk e di me sigurinë më të madhe se si do të shkojë, por bazuar në atë çka kemi, besoj se gjërat do të jenë mirë dhe nuk kemi vërejtur problematika lidhur me prokurimet. Shpresojmë, vërtet. Profesoresh, duke qenë se jeni marrë dhe jeni impenjuar me lançimin e projektit dhe me mënyrën ndoshta se si ky projekt duhet të shkojë tek njerëzit, tek grupet e interesit, a keni gjetur bashkëpunim? Po, patjetër, bashkëpunimi ekziston edhe tek organet lokale, me të cilët patjetër që ne bashkëpunojmë dhe ata janë të parët me të cilët ne i njoftojmë për projektin, ose i kemi njoftuar për projektin, dhe janë të gatshëm, pra edhe bashkia dhe prefektura, por edhe institucionet të tjera, universiteti, shkollat e mesme të Shkodrës, në mënyrë që janë të gatshëm që të jenë pjesë e aktiviteteve që ne do të zhvillojmë në vazhdim. Kjo është gjë shumë e mirë. Pra, kemi gjetur një mirëkuptim të vazhdueshëm dhe shpresojmë që çdo gjë të ecë mirë në pjesën e promovimit të projektit. Patjetër. Dhe informimit të publikut, patjetër. Duke e njohur situatën se si ka qenë për liçenin e Shkodrës dhe se si do të vazhdojnë ndoshta atje duke pasur një lloj parashikimi, a mendoni se projekte të tilla janë vërtet të vlefshme? Projekte të tilla janë shumë të vlefshme sepse ky është një projekt shkencor, që do të thotë na jep një informacion shkencor për situatën. Informacioni i plot. Është i pari i plot, sepse na jep informacion për ndotjen kimike, efektet që mund të ketë kjo ndotje tek, po themi, biota, dhe projektet tilla shkencore janë gjithmonë të vlefshme, sepse japin rezultate të sakta dhe përfundime të sakta, dhe kalimi ose informimi i publikut në lidhje me rezultatet e këtij projekti është shumë i mirë. Duke pas parasysh që liçeni është një resurs shumë i vlefshëm për të dy anët po themi dhe Shqipërinë edhe Malin e Zi, për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin e qëndrueshëm në përgjithësi të gjithë zonës tonë, dhe marrja e informacionit në lidhje me cilësinë e ujit dhe cilësinë e liçenit në tërësi është jashtëzakonisht i vlefshëm. Absolutisht. Përfundimet shkencore gjithmonë kanë vlerë shumë më të madhe se sa, po themi, aktivitetet tjera, të cilat nuk ka rezultate. Këtu kemi rezultate të sakta. Faleminderit. Daniela, do ta mbyllim së bashku, kjo është pyetja ime e fundit, si do të vazhdoj më tej ndoshta gjëra që na kanë mbetur pa përmendur dhe pa thënë deri në këto momente. Daniela, we will close this together, and this maybe will be my last question to you, how will the project go on? What are some of the things that you have not named so far or mentioned so far that you would like to
update? This is actually our first project with partners from University of Tirana, not with the Green Center of Albania, because we are very old friends. So, but we are, all of us, I think that we are very satisfied how its project go on. Actually, we solve every problem just on the half of the first year. That was just in managing, maybe that was actually period which we spent actually to start to work together, maybe to harmonize our mentality and so on. But everything what we do together. It is very, very important on harmonized way. In the same time, I think, as example, we made the sampling in the same period on the proper way. We together work on the preparation of standard operational procedure of preparation of all consumables, chemicals, and I think that we just start with cooperation. This is the first one, but I'm sure that is not the last. We hope so. Bashkëpunimi ynë me Universitetin e Tiranës është I pari në këtë projekt, por jo me qendrën Green Center, sepse ne jemi miq të vjetër në drejtim të aktiviteteve të përbashkëta dhe bashkëpunimeve që kemi pasur edhe më përpara. Ndoshta periudha e parë apo faza e parë kur ne filluam të punonim së bashku, ishte pak më e vështirë, le të themi, sepse ishte ajo periudha e harmonizimit të ideve për të punuar për projektin, harmonizimit të mentalitetit, mënyrës se si do t'i drejtoheshim zbatimit të projektit, por u mendoj se gjithçka zgjidhet kur punojmë së bashku, sepse kjo është edhe shumë e rëndësishme që të kuptohet bashkëpunimi së bashku në të gjitha anët njësoj, por edhe në të njëjtën kohë. Për shembull, aktivitetet që ne kemi realizuar, siç ishte marrja e sampleve e monstrave, apo përgatitja e procedurave të veprimit së bashku, pra hartimi I një manuali procedurash, hartimi një plani pune së bashku dhe puna e bërë edhe me fillimin e matjeve që ne kemi realizuar, është bërë në të njëjtën kohë, nga të dyja anët e liçenit. Pra, gjithçka është bërë së bashku. Dhe mendoj se kjo është edhe më e rëndësishmja për të arritur një projekt I cili pastaj rezulton I suksesshëm. Actually, I think that it's not possible to setting up any scientific barrier, like in SKADAR Lake. There is no possible to setting up, and I'm very satisfied because of that. I'm sure all our colleagues from University of Tirana, I have to just maybe mention that project leader on behalf of University of Tirana is Professor Julian Shehu, and scientific manager is Dr. Elda Marku. So, as I told you, I hope that next year we will have some crucial results, and we will be very open for all population, stakeholder, ministry, because we are science, without any policy. Puna jonë së bashku pra ka të bëj edhe me, le themi, arritjen e këtyre objektivave edhe në drejtim të bashkëpunimit me Universitetin e Tiranës. Lot një rëndësi të madhe në zbatimin e projektit. Për shembull, mund të përmend që projekt menaxheri për palën shqiptare nga Universiteti I Tiranës është Julian Shehu dhe menaxherja shkencore e projektit nga Universiteti I Tiranës është Elda Marku. Në këtë drejtim dua të theksoj faktin që po arrihet një punë e vërtet shkencore lidhur me zbatimin e projektit në liçenin e Shkodrës dhe vitin tjetër ne do të kemi rezultate të pritshme të cilat janë të bazuara në një punë të vërtet shkencore.
Thank you very much again for your hospitality. Thank you, it was a Ju pleasure. falenderit shumë për mikpritjen tuaj. Kemi mbërritur në fund, dua t'ju falenderoj. Thank you very much for your presence here. Faleminderit profesoreshi që Faleminderit ju. presente. Faleminderit për këtë punë të bukur që po realizoni të gjithë së bashku dhe shpresojmë që të ketë sa më shumë projekte të tilla në vazhdimsi të cilat bëhen për të mirën e përbashkët mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Malit të Zi. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Ritransmetimin e këtij emisioni ndiqni nesër në orën 15:30 minuta, ndërkohë së bashku do të ritakojmë të njëjtën e ardhshme. Kalofshi mirë.